Arjola I kthehet ashpër Donaldit I e shumë I papjekur. Mbrëmjen e djeshme ka shpërthyer një debat I ashpër mes Arjolës dhe Donaldit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duket se të dy kanë patur shumë rezerva kundrejt njëri tjetrit, ndonë se më parë kanë patur një marrëdhënie shumë të ngushtë. Arjola I shprehë Donaldit se ai është shumë I papjekur dhe flet gjëra të cilat nuk I mendon dy herë. Ndërkohë, ai ka thënë se Arjola flet për qartë për shkak se nominimin nuk e ka bërë mirë kësaj jave.